Është bindja absolute se pa marrë parasysh qysh sillen sebepet edhe dunjaja, ti nuk e këput lidhjen me Zotin edhe atëherë kur, ki, kur nuk ki sebep me majtë ymyt. S'ki sebep me majtë ymyt. Ti prap man ymyt si Ibrahimi tu hudh në zjarr, majke ymyt që Allahi nuk e, nuk e dënon. Aty ku s'ka sebep, Zoti çon zgjidhje. Aty ku s'ka sebep, andaj kurrë mos thuj, sebepet s'janë n'favorin tem. Ti nuk lidhesh me sebepe, ti lidhesh me Allah. Bash kur s'janë sebepe, dije që qatëherë është Zoti. Ejubi alejhi selam, kur i humbën të gjitha shpresat të tjerëve për shërim, atij nuk i humbën. Allahu xhel i tha, urkud bi rixhlik, mëshoj me themër tokës. Qaty ka me dalë uji, qaty ki me e lagë trupin, asnjë sebep nuk ishte, asnjë mjek, as kurgjë që Ejubi a.s. me u shëru, të dashur vëllezër, këto nivelet e nalta.